Pavarësisht arritjes së marrëveshjes për normalizim dhe planit të zbatimit të saj, dialogu nuk ka afate kohore. Për këtë, senatorët Chris Murphy dhe Gary Peters, gjatë vizitës në Kosovë, kërkuan që këtë vit të përfundoj zbatimi i marrëveshjes. Këto afate kohore, Arber Fetahu nga grupi për studime juridike dhe politike, thotë se janë mesazh edhe për vetë bashkimin evropian. Konsideroj që këto mesazhe vijnë për të gjitha palët e involvuara, për Kosovën, për Serbinë dhe për ndërmjetësuesin Bashkimin Evropian, sepse tash 11 vite Bashkimi Evropian me atë dykuptimsinë e vet gjithmonë ka lënë të paqartë dhe afatet edhe kohën e zbatimit, edhe se si do të duket implementimi i marrëveshjeve. Besoj që është një mesazh i qartë për të gjitha palët dhe konsideroj që koordinimi bëj edhe SBO sa më i madh i kontribon edhe për mbylljes së marrëveshjes edhe normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ndërsa njohësi i çështjeve politike Albinot Maloku thotë se afatet kohore vijnë si rezultat i nevojave të interesave gjeopolitike. Në këtë proces edhe këto afate unë i shoh në frymën e gërshitimit prapë të një të procesave zgjedhore të cilat rrjedhin qoftë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, po edhe në Bashkimin Evropian, të cilat duhet të mbohen sidomos në vitin 2024 tani. Por nga kjo perspektivë, edhe çështjen e dialogut dhe gjitha këto afate para se gjithasht janë kurzim i nevojave gjeopolitike për çështjet të cilat ndërlidhen me normalizimin e raporteve në Ballkan përveç se në Kosovë dhe në Serbi. Ditë më parë, dërguari i posaçëm i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar tha se nuk shen ndonjë arsye sepse asociacioni të mos përfundojë deri në fund të kësaj vere.